të rinjtë që ja kanë besuar studimet e tyre Universitetit Luarasi, mund të provojnë tani që zgjedhja e tyre ka qenë më e zgjuara, pse jo edhe më e shpërblyera. Është fakt se Universiteti Luarasi u jep studentëve mundësinë për të qenë pjesë e programit Erasmus Plus, njësoj si bashkëmoshatarët e tyre në shtetet europiane. Studentët e Universitetit Luarasi kanë mundësi që një pjesë të kursit ta kryejnë në universitetet europiane, duke fituar një përvojë të vlefshme në përputhje me kërkesat e tregut. Krijimi i hapësirës akademike të studimit sheshon kufit me vendet e BE-s, siç është Gjermania, Polonia apo Italia, që mundësohet fal marrëveshjes së bashkëpunimit me programin Erasmus Plus. Mundësia e harmonizimit të gjithë tregut arsimor apo të gjithë hapësirës akademike të Bashkimit Evropian tashmë është më e prekshme. Ky i bën studentët e Luarasit pjesë të pandashme integrale të hapësirës akademike europiane, që ka një traditë qindra vjeçare në mësimdhënie. Kryetarja e bordit të besimit në Universitetin Luarasi, zonja Nevila Gjindi, paraqet tablon e avantazheve që përfitohen në sajt të këtij bashkëpunimi, që është në një hap me homologët evropian të arsimit universitar. Sipas zonjës Gjindi, studentët dhe pedagogët, duke u njohur me një hapësirë multikulturore, me metodologji të reja të kërkimit shkencor apo edhe forma të tjera të mësimdhënies, mund të vinë të implementojnë ato në Universitetin e tyre Luarasi. Një ndërrisitë e vitit të ri akademik është edhe krijimi i zyrës së zhvillimit të projekteve dhe bashkëpunimit të ndërkombëtar. Kjo strukturë e re është në ndihmë të studentëve dhe të stafit pedagogjik të universitetit, me qëllim ngritjen e kapaciteteve të tyre. Zyra merret me kërkimin hulumtimin shkencor. Një ndër prioritetet kryesore të saj është orientimi studentëve në kuadër të thirrjes së projektit evropian për arsimin Erasmus Plus. Sonja Gjindi, si është i pozicionuar Universiteti Luarasi në zhvillimin e projekteve dhe bashkëpunimin ndërkombëtar me universitetet e tjera? Në fakt zyra ka lindur si një ide edhe në kuadrin e ndërkombëtarizimit të universitetit. Që nga tetori i vitit që shkoi, pra me fillimin e vitit të ri shkollor, ne menduam që duhet me patjetër të hapesh një zyrë, ishte në planin strategjik të universitetit, një zyrë për zhvillimin e projekteve dhe për bashkëpunimin ndërkombëtar. Zyra funksionon shumë mirë dhe rezultat të kësaj zyre, ne sot kemi përfshirjen e Universitetit Luarasi në disa projekte, projekte shumë të rëndësishme, shumë të qëndësishme, që japin një pamje tjetër institucionit jo vetëm si një vend i dijeve. Kjo strukturë e re është në ndihmë të studentëve dhe të stafit pedagogjik të universitetit për të ngritur kapacitetet e tyre. Zyra konkretisht merret me hulumtimin, kërkimin shkencor, zhvillimin e projekteve të reja në treg, pra që stafi të ngrihet si kapacitet shkencor, ashtu dhe të japi një kontribut në tregun lokal dhe ndërkombëtar. Kjo zyrë ka bashkëpunime shumë interesante këtë vit. Kemi nisur një bashkëpunim me Universitetin e Lodzit. Kjo është rësia kryesore e zyrës. Ky universitet ka nënshkruar një marrëveshje si partnere me Universitetin e Luarasi. Bashkimi Evropian jep fonde në kuadër të Erasmus Plus, sipas K-Action 1 dhe 2, dhe sipas K-Action 1-shit, të gjitha universitetet dhe institucionet e larta të shkollës ofrojnë mundësi për stafin dhe studentët e tyre për të bërë shkëmbime, mobilitetesh. Pra studentët shkojnë dhe zhvillojnë semestrin akademik në një universitet evropian. Çfarë kërkojnë studentët e Luarasit nga kjo zyrë? Unë jam shumë krenare të them që studentët e shohin të zyrë si facilituese, sepse është facilituese, pavarësisht punës titanike që ne bëjmë. Zyra është ndihmuese, asistuese, suportuese e studentëve tanë. Duam që studentët tanë të jenë më të mirat, të duam që të vinë këtu dhe ata të kërkojnë që të rriten dhe të përmirësohen vazhdueshëm në universitet. Pra ne presim prurje akoma më të mëdha dhe vitin tjetër në bashkëpunime, dhe studentët, duke qenë se ne kemi nisur këto lloj bashkëpunimesh, kanë filluar dhe vinë dhe kërkojnë informacion të vazhdueshëm mbi projekte të reja. Universiteti Luarasi ka tashmë profilin e një universiteti evropian. Pasi këtu studentët jo vetëm që përfitojnë nga programi Erasmus Plus, por së shpejti do të pajisen edhe me diploma ekuivalente të universiteteve më prestigjioze europiane. Sonja Gjindi tregon detajet e marrëveshjeve që priten të nënshkruhen nga stafi akademik. Nuk kemi ndalur vetëm këtu, po përfitojmë nga mundësia që të marrim pjesë në partneritet në Erasmuset të tjera. Jemi në një përpjekje për një bashkëpunim bilateral me Universitetin e Torinos, Universitetin e Studimeve të Torinos, me Fakultetin e Ekonomisë. Duam të bëjmë një diçka ndryshe. Duam të sjellim një diplomë të Fakultetit të Ekonomisë të Torinos, që është një ndër fakultetet më prestigjioze të ekonomisë në Itali. Është
Universiteti i Torinos po aq është shumë i rëndësishëm, është një universitet shumë i madh në Itali dhe shumë i rëndësishëm në shoqërinë italiane. Jemi në diskutime të vazhdueshme. Sigurisht do donim shumë që ne këtë ta finalizonim këtë vit akademik, pra me vitin e ri akademik, pra të sjellim një diplomë të Torinos në Tiranë dhe partneriteti të jetë me Universitetin Luarasi. Nuk do mbaroj me Universitetin e Torinos. Oferta e Luarasit për CV-et do jetë shumë ambicioze. Ne kemi nisur tratativa me shumë universitete në Gjermani dhe në vendet të tjera që janë programi apo partneret e Erasmus Plusit, që është vetë Erasmus Plusi që i përcakton të tilla. Shkolla synon të jetë sa më hapur ndaj bashkëpunimeve. Pra, partneriteti sjell përmirësim dhe përparim. Pa partner nuk bëhen projekte të mira, projektet nuk bëhen vetëm. Zyra ngre kapacitete dhe zhvillon draft të projektesh dhe kërkon partner në treg, lokal, rajonal apo evropian, dhe më pas ajo zhvillohet për dëm produkt. Studentët e Barcelorit të Universitetit të Luarasit të përzjedhur në programin Erasmus Plus, Sokol Qato dhe Klaus Gorica janë përzjedhur për të kryer një semestr në Universitetin e Locit. Ata na tregojnë se aplikimi në zyrën e projekteve pranë Luarasit ka qenë hapi vetëm që kanë ndërmarrë për të studuar në Poloni. Kurikula mësimore është e njëjtë në të dyja universitetet. Kur kishe dëgjuar për programin Erasmus Plus? Në fakt, diçka nisi me një anë të një konferenci që dekani, zoti Altin Hoti, na referoi. Aty pastaj u hapën gjitha portat, na treguan gjitha mënyrat edhe facilitetet të mundshme që mund na drejtoni drejt aplikimit të lloj programeve. Klaus, çfarë mendon se do të sjellë kjo eksperiencë re? Mbi gjitha një kulturë të re edhe një formim më të detajuar dhe më konkret të asaj çka ne duhet marrim nga universiteti ose konkretisht rastin tim nga bacheloru. A duhet të paguaj ti më shumë për të qenë pjesë e studimeve tashmë për një semestër në Universitetin e Locit? Absolutisht, përkundrazi. Ky ishte një exchange i sponsorizuar nga Erasmus, kështu që normalisht kishe një bursë të përfshirë, unë jam studenti bacheloret për administrim biznes, që dhe lëndët që zgjodha Universitetin e Locit ishte të kësaj fushë. A ishte kënë një proces i thjesht për të qenë tashmë pjesë e kësaj marrëveshje për të studiuar atë? Ishte realisht i thjesht, duke qenë se ishte hera ime parë që bëra këtë lloj aplikimi, në të menduar duke si një lloj mini labirinti le ta quajmë, po që ishte thjesht imagjinata ime. Duke ide e mirë sepse gjithmonë kam pas dëshirë të bërë një exchange year, një shkëmbim, por që morëm informacionin e duhur tek koordinatorja jonë edhe të dekani, edhe filluam aplikimet që realisht nuk ishën shumë të vështira. Çfarë pritet të sjellë kjo eksperiencë në Universitetin e Locit? Si fillim do thoja, do të thënë, është pjesa e shkëmbimit e eksperiencës, do njohim njerëz të rinj, kultura të reja, ide të reja. Kjo është pjesa që unë çmoj më tepër sesa ajo që do studiojmë, sepse edhe nga ajo që kam zgjedhur unë është do studioj lëndët që supozoj të bëja këtu, do të bëja atje, thjesht do konvertohen. Për më tepër, Luarasi ka krijuar rjetin e partnerëve në rajon duke bashkëpunuar në fusha me interes të përbashkët për zhvillimin e mëtejshëm të arsimit dhe kërkimit shkencor. E tillë është edhe konferenca ndërkombëtare që pritet të zhvillohet në Tiranë në datat 3 dhe 4 mars me tematik informaliteti, taksat dhe zhvillimi ekonomik. Luarasi në bashkëpunim me Qendrën e Dokumentacionit dhe Studimit të Taksave në Universitetin e Locit do të sjellë së bashku studiuesit e proceseve socioekonomike dhe politike të vendit dhe rajonit. Fokusi i punimeve do të jetë lidhur me problemet fiskale dhe çështjet e ndryshme të sistemit tatimor shqiptar. Detajet për konferencën jep kryetaria e bordit të besimit, zonja Gjindi. Është një konferencë shkencore ndërkombëtare që ne po e përgatisim për një nga çështjet më të rëndësishme momentalisht në Shqipëri, siç është informaliteti, taksimi dhe zhvillimi ekonomik, si janë pikërisht këto të treja të lidhura. Qendra e ekselencës dhe për taksat e Universitetit të Locit është partnerja jonë kryesore në këtë konferencë. Ne do kemi në të ftuar në panelet tona edhe vendimarrës, do kemi të ftuar si dëgjues edhe antar të Komisionit Ekonomisë në Parlament, sepse duam të ndajmë me ta mendimin dhe ekspertizën tonë akademike. Sa kaq thirrje ju bëhet maturantëve të cilët janë në dilemë për të marrë një vendim për të ardhmen e tyre? Ta konsiderojnë si alternativë përsëri Luarasin, pasi ky universitet nuk ofron vetëm auditor ku mësohet, por një eksperiencë unike me profil europian që finalizohet me një diplomë të vyer në tregun e punës. Atëherë, cila është thirrja juaj për maturantët që Universiteti Luarasi ta bëjnë pjesë të zgjedhjes së tyre? Përveç dy profileve
që për momentin ofron Universiteti Luarasi, që janë dy profile të mëdha juridik dhe ekonomik, me ndarjet e veta. Unë i ftoj të jem pjesë e shkollës, se do ketë shumë mundësi të tjera bashkëpunimi. Do ketë mundësi që ata të marrin një formim siç e kërkon koha. Dhe formimi i kohës është formim në kuadër të bashkëpunimit evropian, është formim i tillë që kapacitetet nuk janë vetëm në vend, por kapacitetet zhvillohen duke u bashkëpunuar me partnerë. Dhe unë thras maturantët që të bëjnë zgjedhjen e duhur. Maturantët të cilët janë në momentet e zgjedhjes së tyre, nëse duan të studiojnë në Universitetin Luarasit, unë ju bëj një thirrje po. Luarasi do të jetë një derë hapur e dijeve tuaja, është një mundësi për të studiuar, për ta ndërkombëtarizuar dijen tuaj dhe për të qenë të gatshëm në tregun global. Ndaj në momentet që ato do vendosin se ku do t'i bëjnë studimet e tyre, unë mendoj që është një moment shumë i rëndësishëm dhe mendoj që Luarasi duhet jetë pjesë e zgjedhjes tyre. Realisht jep një mundësi për gjetur veten. I kam pedagogët gjithmonë në krah dhe i lën gjithmonë hapësirë për treguar atë çka duan apo atë çka mund të marrin. Pastaj rrjedhimisht varet nga studenti në mënyrën në momentin që ai kërkon diçka më të avancuar dhe më të re. Universiteti ja jep këtë oportunitet, edhe mund ta çojë për një exchange në të njëjtën mënyrë siç buri me mua. Duke parë edhe në eksperjenca ime, edhe në universitete të tjerë që kam, në universitet tjetër shtetëror që kam qenë, ka një lloj, ka një diferencë shumë të madhe dhe ja sugjeroj, domethënë, sugjeroj studentëve të rinj dhe ata që ndoshta ndodhen në universitete publike apo të zgjedhin këtu sepse ofron shumë, përveç faktit që ofron eksperjenca të reja, që kjo është gjëja benefiti më i madh. Ofron shumë. Luarasi është një universitet me emër që dallon në cilësi për procesin e mësimdhënies dhe për kushtet që ofron për studentët. Ky gërshetim shërben veç të tjerash për përgatitjen e një brezi të ri studentësh, të cilët do ta kenë shumë më të lehtë depërtimin në tregun e punës, pse jo edhe arritjen e një karriere të suksesshme. Një tjetër arsye është infrastruktura e universitetit, e cila është një nga më bashkohoret e pajisur me auditor modern, si dhe me bibliotekë që pasurohet çdo ditë. Sa ka që tarifat vjetore të studimit janë një tjetër komponent i rëndësishëm, që prekin direkt xhepat e familjeve. Luarasi aplikon tarifat më të lira në tregun e arsimit të lartë publik. Me gjithë këto element, Luarasi plotëson të gjithë tablonin e asaj çka duhet vërtet të ofrojë një universitet, që mbi të gjitha synon të mbajë lartë emrin e vet dhe që i drejtohet atij segmentit të studentëve që duan një arsim elitar.